Zonja Kryetare e Komisionit, falenderit zonja Ministre. Keni parashikuar 900 milion lek për teatrin kombëtar, pra për t'ja kaluar bashkisë Tiranë. Ndërkohë që ka një vendim gjykatës kushtetuese që rrëzon të gjitha procedurat normative të miratuara deri më tani nga ju. Do të thotë që ju jeni kundër vendimit gjykatës kushtetuese? Një pyetje. Pyetje tjetër. Kryeministri deklaroi që rruga e Arbrit inaugurohet brenda vitit 2021. Pra i bie që viti 2022 që nga janari të vetë në funksion buxheti vitit 2022, ku thuhet, asnjëherë se kemi parë, që në kontrat do të vendoset taksa 4 euro për dibranët që do të kalojnë në rrugën e Arbrit. A e keni parashikuar pra, qytetari do kaloj 4 euro të vinë Tiranë dhe 4 euro të shkoj në Dibër, ndërkohë që flasim për qarkun më të varfër të Shqipërisë. Është parashikuar në buxhetin 2022 kjo taks vendos dibranëve? Tjetra, minimumi jetik sot ka një raport të kontrolit të avokatit të popullit, ku minimumi jetik është 171.000 lek të vjetra flasë. Dhe në vazhdim të asaj dhe që dhe zonja Felaj pyeti, pyetja është, sa është raporti sot midis ndihmës ekonomike që jepet sot dhe minimumit jetik? Tjetra, 18 miliard lek janë parashikuar për zyra, makina dhe mobilje për qeveritarët, ndërko 1 miliard lek për të përndjekurit politikë. Cila ka qenë analiza që keni bërë ju në këtë parashikim? Faleminderit. O, zonja ministre, përgjigjet. Atëherë, sa i takon teatrit, ne kemi alokuar shumën që u përmend, pra 900 milion lek në buxhetin e Ministrisë së Kulturës, e cila do të shkojë për ndërtimin e kësaj vepre madhore. Për sa i përket rrugës së Arbrit, unë e theksova edhe më parë në pyetjet e mëparshme. Ne jemi Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Ne nuk bazohemi as në fjalë, as në gazeta, as në media. Ne bazohemi në kërkesa të cilat janë zyrtare dhe kjo kërkesë, për këtë kërkesë nuk ka asnjë parashikim buxhetor aktualisht. Ne kemi të parashikuar, ky është një koncesion, është një VIP, ne kemi të parashikuar pagesën e këtij koncesioni në bazë të çfarë dokumentacione kemi aktualisht në dispozicion dhe në bazë të kontratës koncesionare. Sa i takon minimumit? Unë e ktheva përgjigjen time. Për sa i përket minimumit jetik, nuk ka asnjë shifër zyrtare për minimumin. Avokati i popullit nuk është institucion i cili, të lutem ta përkthej përgjigjen. Avokati i popullit nuk është institucion i cili boton statistika zyrtare, nuk ka asnjë shifër zyrtare për minimumin jetik në dinimin time dhe jam ekspert e kësaj fushe, pra nuk ekziston, kështu që nuk mund të bëjmë raporte mbi. E kam lexuar dhe unë raportin e avokatit të shtetit dhe nuk ka një definicion zyrtar për minimumin jetik. Zonja ministre, po jeni e lirë të shkoni tek kemi një sekondë se do të vazhdojë mbledhja me zëvendës ministrin Përkatës dhe do të rrit drejtoresha e përgjithshme e buxhetit zonja Dhëmbi, e cila është çdo herë në komision sa herë flasim për buxhetin.